Ne bashkëpunojmë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë të pazavendësueshme dhe me gjithë përkushtimin dhe sinqeritetin e seriozitetin tonë. Presidenti i ardhshëm i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, që është njëkohësisht edhe presidenti i kaluar i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, në një letër urimi që e pa dërguar një pararendësi të paranesh, para kësaj qeverisi dhe me thënë, po ashtu e ka vendosë në thelb njohjen reciproke, si diçka qendrore për raportet e ardhshme normale midis Kosovës e Serbisë, dhe ne dëshirojmë, jemi të gatshëm, shumë të interesuar që ta vazhdojmë këtë bashkëpunim, pse jo ta zgjerojmë, ta thellojmë këtë bashkëpunim, i cili shprehet jo vetëm në aspektin diplomatik, por sidoqoftë aspekti diplomatik është prej më kryesorëve.